Përshëndetje, përshëndetje dhe mirë se erdha të dashurmiq në këtë të premte ku do të kemi muzikë në pjesën e parë, por edhe tema shumë interesante në pjesët e tjera që do të pasojnë në programin tonë. Në fakt, në fillim do ta nisim me muzikë me një këngë të re, është stila e pranverës dhe duket se krijuesit, artistët, muzikantët janë shumë prodhues, shumë të frymzuar gjatë kësaj stile. Gjithmonë vinë me këngë të reja, me zhanre të reja për të provuar, për të eksperimentuar, me ide të reja përsa i përket bashkëpunimeve të tyre. E tillë do të jetë edhe kënga që do të cilim sot, dhe sigurisht dy artistët që e interpretojnë. Është një duet në fakt që vjen mes dy artistëve të mirënjohur. Njëri për e tyre është madje autori kësaj kënge, është kompozitori në këtë rast, vjen si kompozitor, por edhe si tekst shkrues. Në fakt, ju Endri Priftin jeni mësuar të dëgjoni gjithmonë si një këngëtar fantastik që vjen nga Korça me atë zërin e tij shumë original dhe në duet sigurisht me vllajën e tij, ata na kanë mrekulluar dhe na kanë kënaqur shpirtin sa herë që këndojnë të dy bashkë. Këtë herë Endri Prifti ka ftuar këngëtaren Gresa Gjocera për ta kthyer në një duet shumë interesant, baladën që do të prezantojë pas pak. Unë titullin nuk po e them, po e leta thot vetë Endri sa po të vinë në studio, kështu që liti presi me shumë duar të rukitje të dy bashkë. Endri Prifti dhe Gresa Gjocera. Mirë se vini, e dashur Gresa, mirë se erdhe. Mirë se erdhe, i dashur. Gjithmonë mirë. Kënaqësi që ju kam të dyve në studio dhe ju të dy çift simpatik, ose ju shikoj për herë të parë të dy bashkë në një duet, kështu që jam shumë kurioze të dëgjoj edhe këngën, të përgëzoj, por së pari le ta prezantojmë siç duhet. Unë nuk e thash titullin se të lash ta thoj ti. Se apo se me zi e lexoja. Se ku kishte një fjalë, ku kishte një emoji? Ja ta them unë. Hajde ta dëgjojmë. E poshtë titullohet. Ka një zemër aty anash, ata është në mënyrë figurative. Dhe besom në klapa. Ka shumë e thellë kështu. Po pra që ka shumë i komplikuar këtë. Pra e poshtër, po si mund t'i vihet titulli një këngë e poshtër? Po, e poshtër me zgjuar edhe kështu. Për një muaj rresht për shembull. Kujdes edhe kur e nxjerr nga goja si fjalë. Po shkruan për shumë kohë mesazhe, domethënë. Po. Edhe gjithmonë në fundi i fjalës mbyllet me e poshtër, po kjo kupton dashuri e dashur domethënë. Kur të thotë Kadelin do të thotë fjalës. Është e bukur siç e kanë ata nga Vlora, do dua më qenë. E poshtër. Pra, e poshtër pastaj vjen një zemër. Po. Nuk e ke shkruar fjalën zemër, ke vënë vetëm emoji. Emoji, po. Aha. Dhe pastaj në klapa besom. Besom. Një histori e tërë fshihet pas titullit, më duket mua. Dhe mjafton të lexosh titullin dhe ti fillon edhe mendon se çfarë mund të ketë ndodhur në këtë tekst. Do të na zbulosh pas pak se çfarë të ka frymzuar për të ndërtuar më pas edhe fabulën e kësaj këngë dhe këtë videoklipi. Edhe një herë ju falenderoj që jeni këtu. Gresa, ti shkëlqen, ta thash. Dukesh shumë bukur me këtë bardhë. Ju ftoj të uleni. Faleminderit. Të reatohemi për të ndjekur edhe për të folur për këngën më të fundit të Endrit. Endri, kompozitor dhe tekst shkrues. Çfarë të frymëzoi, çfarë të ngacmoi për të cilë një këngë të tillë? Po besoj se ti e dish, nuk është e para kjo që kanë shkruar. Sigurisht. Kemi ardhur gjithmonë këtu në emisioni. Kjo vjen si balad, ke ftuar Gresën në këtë duet. Gresën e ta ngacmuar. Ta fillojmë nga Gresa, ishim në emision që këndon në Gresa. Aha. Në TVSH-a dhe ishim ftuar ne me Stefin. Edhe dy se isha në atë procesin që më duhesh e një gocë tani që të bëj një të këngën. Edhe sa e pam të dy kur këndonte, aty këndonte aq bukur. Edhe kishte një shan, një elegancë pa parë fare. Edhe më tha Stefi i pari, Gresa është ajo që na duhet ta për këtë këngë. U sa do ta thesh a unë tash më morën nga goja. Ato kanë dhe aty ca kredite në këtë këngë. Po, kështu që e kontaktuam Gresën, ishte gatshme, dolëm për një takim. Dhe konkluzioni është kjo, që do ta shohim pas pak. Kënga që realizuat. Gresa, si e pritet i ftesën? Më besoj që çdo artist mendoj se duhet është i nderuar në momentin që mbi gjitha kur vjen si ftesë, sepse Endri është artist, Endri dhe edhe Stefi bashkë janë artist në atë madhe. Dhe mbi të gjitha, mbasi dëgjon materialin që për mua është një material shpirti, është një këngë shpirti, ka fjalë shpirti brenda dhe më besoj mbasi ka dalë kjo këngë çdo njeri më ka shkruar që kemi gjetur veten aty brenda. Ej, sa bukur. Ja, akoma më shumë bëhemi kurioz tani kur e dëgjojmë. Pra është balad. Pastaj gjithmonë unë e kam dashur pafund muzikën e vlezërve Stefi. Endri dhe Stefi. Prifti. Vlezër e Korçar.
Po ndodh, jo, nuk e di pse. Emri Stefi dominon, do shtash më e letë Stefi. Jo, jo, Endri thuhet i pari, Stefi thuhet i dytë gjithmonë dhe pra Stefi është për vjetër sa Endri, shumë. Kjo ndodh në gjitha emisionet, kaptojnë vlezrin Stefi, e prezantojnë ashtu direkt. Po, edhe të thuarit. Po, të anët dikush tha ja, këtë jam Shikalovi, jam krenar që jam e vlezrin Stefi. E i tha im vla, vlezrin Korçari, dhe jo, e si Stefi. Një këngëtar i matë. E bukur, po ndo, sepse janë emrat tuaj, nuk e di, ka një lloj harmonie në fakt, edhe vërsirë ta shpjegosh pse ndodh ky lapsus, por Endri dhe Stefi, jo, duket sikur është një binom i pandashëm. E kemi marrë atë zanoren që është Eja. Kur thuaj Endri, të vjen dhe Stefi automatikisht, edhe pse s'është Stefi në këtë duet edhe këtu prezant në studio, të kujtohet gjithmonë. Mirë, ne mezi po presim dhe unë do doja që ta shihnim këngën, baladën, dhe më pas e komentojmë, ju do ta tregoni më pas. Vetëm për të kuptuar pak fabulën përpara, për çfarë flet kënga? Kënga flet për një dashuri shumë të madhe, e cila ka dhe momente që shkëputet në një periudhë të shkurtër, dhe që ta bëj që ta besoj që edhe një tjetër lumturi, domethënë beson, domethënë. Flet për një ndarje të shkurtër, domethënë, një dashuri të madhe. Unë shkruaj këngën për rikthimin apo jo? Po, që të rikthehemi sërish bashkë, unë shkruaj këngën duke ulur dhe me miqë me shokun për tavolina. Pa tjetër histori private të mijat, po duke mbas koncerteve, për shembull, ulemi me miqtë të afërt, domethënë shumë, dhe dëgjojmë historitat e tyre, që flasin për dashuritë e veta. Edhe duke u bashkuar historitë e mia me historitë e miqve tim, unë gjithmonë shkruaj për të gjithë njerëzit, domethënë, për të gjithë popullin. Kjo është një temë që anë mban botës, e di. Ju prek shumë, hyjtë ato temat universale. Darja, rikthimi, ndarjet e shkurtra, sepse dashuria është e madhe dhe sigurisht që ajo i reziston ndoshta edhe këtyre momenteve, provave të vështira, testeve të vështira që kjo është tema e kësaj këngë, domethënë okay. Dashuria e madhe i cili ka dhe krisje në moment. Po të cilat duhet triumfon dashuria në fund. Triumfon dashuria. Atëherë le ta ndjekim këngën dhe më pas të shohim edhe të komentojmë se si është realizuar, ta prezantojmë edhe një herë si ishte e poshtër me Magic Beson. Endri Prifti dhe Gresa Qocera, ndjekim. Ta bi bosh lek, dhe bimje në shpirti ti dit. Ta dish për e prita shumë kesh, sepse të shok ty të mërzitur. Pse më duke shë trishtuar, jesh shetsuar, sa bimje me jep ti jo nuk e di vim. Se duat të shok, vetëm të lumë të rëtkëzuar, ty o shpirti. Da, kam dashuri, da, kam lumë të ri, o zemë. Da, për qatë voj pa fun, da, por me shumë alë të dish, e por se më. Da, kam dashuri, da, kam lumturi, o këse më. Da, për qatë voj pa fun, da, por me shumë alë të dish, e por se më. Në pashtë të pashtë ta kam thënë e datë dhe mund nuk përseri që vërtet nuk e rinë se pëtë kesh me e bukur se jetëm por ti i gje që kjo vërsh të shuri dhe në vështire si esh me e bukur se ty e bashkë e në këta unë e divi se duat të shokë vetëm të lundrët gëzuar ty i vëmë shpirti da, kam e dashuri da, kam e lukturi po se me Shantë voj pa fund, da, por me shumë alë të dish, e por se më. Da, kam dashuri, da, kam lumturi, o këse më. Da, për shantë voj pa fund, da, por me shumë alë të dish, e por se më.
jemi unë dhe ti, o gëzime. Nuk në nda kjo largësi, nuk në porto da sjeri, besome. Në kam da shuri, jemi unë dhe ti, o gëzime. Dhe një tjetër lumë të ri, nuk në porto da sjeri, besome. Ishte shumë e bukur. Faleminderit. Bravo Endri, lumt për këngën që ke krijuar, për interpretimin, për performancën në videoklip, se ajo ishte, ha, kishte elemente që meriton gardhitë të shkresës. Bravo, mirë, po dhe bukurinë ka. Bravo. Ja ka fal Zotin domethënë. Ishte realizuar bukur, po edhe koncepti, është i thjeshtë, po i bukur, siç kishte një shije shumë spanjolle, ha, në të gjithën këtë. Ashtu e konceptova muzikën me kitara spanjolle. Mhm. Si Desperado, si Antonio Banderas, ai film mi intrigove, që duhet bëjnë këngë spanjolle tash vetes, edhe ashtu e konceptova si muzikë, si orkestracion, ne është bërë në Gen Miftaraj orkestrimi, ti themi një bravo dhe Gen Miftarajn. Bukur, ishte realizuar shumë bukur, realisht, realizuar shumë bukur. Është nga të duhet që do ecin, do më tënë, do mësohen. Se unë besoj që një nga momentet e suksesit e një këngë është kur mësohet teksti nga Ardarsit, nga ta që e duan këngën adhuruesit, fansa tuaj, edhe këngë e kështu jeton akoma më shumë. Unë mendoj se kush ka... Dhe më duket se do tjetë nga ato, kush do dojtë të shfaqë ato talentin e vetë në muzikë, besoj njëri do bëj Endrin duke kënduar, duke recituar pak, se ishte këngë edhe recitim gati, ato momente solo të tua, që ishin shumë interesante. Janë muzikë ato, po janë, mua më pëlqen të them fjalë shpejt, sepse duaj të them gjitha të kuptimin e frazës që ka, dhe nuk mund të them me pak fjalë. Nuk jam fan si këtyre që me dy fjalë bëjnë një këngë, janë këto i urej, këto. Unë dua ta shpreh gjithë mendimin tim atë. Dhe patjetër që të shpreh mendimin duhet të jeni shumë fjalë. Dhe pastaj fillon të refreni. Po refreni pastaj është kam dashuri. Ai kulli ë një. Refreni ka dashurinë brenda. Kam dashurinë jemi unë dhe ti o zemër. Ka për këtë lim, ka premtimin brenda ka. Do të thonë është një tekst i cili ka përveç dashurisë, ka edhe për kujdesjen brenda. Ka një të vërtetë aty. Unë mendoj se ajo dashuria që tregohet tek ai tekst është një vërtet shumë e madhe që çdo njeri e gjen veten, si meshkujt si femrat aty, më beso. Edhe në fakt ti vesh shumë të kuqe në ato planet aty, tamam si e kuqja e zemrës. Ndoshta Zoti në qëllimin e regjisorit, tenkas që të jep tek këtë ide. Ndoshta Zoti sjell gjërat ashtu për të bërë ashtu bukur dhe mua më ka ardhur shumë spontanisht çdo gjë. Dhe me të vërtet e kam shiuar po pa fund të gjë. Regizori ka qenë Max Production, më thënë. Po pa tjetër me ide tona. Me shiku e keni bërë, si e keni realizuar? Jo, në një magazin, dole mjashtë aty, ishte natë, po? Me dy markuç me ujë, me këto zorë. Asi kur të kishin pasur backstage e këti momenti, të kishin qënë fantastik. Jam të bukra, i desha Gresës, do lakemi, qatë tua me feste mua. Po do të ka lezeti të shumë, se dashuria nuk pyet për sakrifice. Ne do kërcejmë në shtijit ashtë. A mano ta se unë, se ishte edhe për një koncert. Live do ikte, ishte edhe ftoht. Ishte edhe ftoht, ishte plevit, bile. Po një ose jam edhe për koncert, po që kjo ti do të bëjmë këta i dhe shumë. Do ngrove shumë. I vumë sa rezistenca brenda të ngrove shumë. Pas taj me i kishim gjitha kushtet me dush, me... Pa, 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 pa. Kishte me... Kushtet ishe. Nuk pate pasoja. Në trajtojnë një. Në koncert. Po që për një orë, jemi berë, qëllë. Qëllë. Po që mua pas taj në fund farë nuk më bëjmë më tikë. Dhe thash, pa, hajta bëjmë një dubë. Pa, me me Po është kene bukur kjo, është kene bukur. Po i gjitha në përgjithësi, do me thënë, thash, ishte i thjesht, po shumë i këndshëm, shumë gjenuin i gjithi. Këtë unë besoj se këtë këngë do përshafojë në çdo kush që disë është do të dashuria një, që ka një zemrë me të vërtet që e do aqë shumë sa ti plasë shpirti, do me thëmë, për të dashurën e vetë. Unë jam partizani këtyre dashurive. Je nga ta që të plasë shpirti. Në plasë shpirti. Në plasë shpirti. Në plasë shpirti. Momentalisht si ke shpirti, në shgjëndje ke. Të mbushur plot. Të mbushur plot. Plot farë. Do me thënë, kur të plasë të shpirti? Kur dashuroj. Kur dashuron, apo kur ka ndo një moment të vështirë aty? Aty të plasë farë, pasaj. Aty zi nga futën, pasaj. Pra, për momentin, këtë gjithë gjërat e mbledhur aty dhe je mirë shpirtrisht, apo jo?
Tashmë jemi po na plas shpirti edhe për një projekt të ri, po. Do hapim një lokal të ri tani, sa dhe kjo është puna jon. Me muzikë, me të gjitha, po. Stefi bashk. Po të gjithë bashk. E kemi sjell emisioni, ç'kemi ashtu dojmë paketat në lokal. Stefi do jetë çik më më larguar nga ky lokal, se nuk do të merret ti përkushtohet se biznesit me biznesit çdo ditë, po. Kush do ta bëjë atë pjesë? Do merresh ti. Unë do jam ai menaxheri kryesor. Kliku do quhet dhe inaugurohet nga 18 prill. E pas kem jam. Në rruga e Durrës, Tiranë, autostradë, do këndojnë Sandra Gjoka, ne, edhe një grup nga serenata nga Korça, Spiro Rocco me grupin e vet. Do bëni nami. Do bëni nami zi, do bëni. Sigurisht do bëhet nami, do bëka nami. Ftojmë që të gjithë. Fantastike, ja. E pas kemi verën të bukur përpara si vjet, domethënë. Besoj se ta kemi shumë të bukur. Do këndohet live çdo natë. Ju do të këndoni gjatë verës këtu. Edhe në festa tjera, kemi mbyllur festa, nuk mund t'i heqim ato koncerte që kemi deri tani të mbyllura. Kemi festa gërmëzime familjare shumë, domethënë ato do jenë. Po do ketë edhe kur sjemi, ne do ketë këngëtar të tjerë të ftuar. Çdo natë do funksionojmë me muzikë live. Ej, buk, ky është lajmi bukur. Jam e sigur që ja, lajmet të mira, shikon sa lajmet të mira janë. Pasa tuaj u lumturuar tani sepse kanë ku të gjejnë sa herë të duan. Po. Edhe nuk do na pyesin me ku jeni. Vendi do të jetë një adresë vetme, ha, një destinacion i përcaktuar tashmë, kështu që unë juroj suksese dhe me siguri do jeni shumë edhe ftuar, ha. Do vi patjetër. Prezenca jote do na kënaq shpirtin. Jo, do vi me shumë kënaqësi madje se unë e pëlqej shumë muzikën tuaj dhe mënyrën se si këndoni, aq më tepër dhe me emrat e tjerë që pas keni. Ë gjigant të tjerë të skenës, kështu do të jetë fantastike. Juroj shumë suksese dhe ju vaf mbar. Faleminderit shumë Rodinka. Bravo. Gresa, ne kemi qenë këtu pas herë në program, ti je qenë angazhuar me projekte të ndryshme artistike. Planet si janë tani për vazhdimin e pranverës, le të themi dhe më pas në verë. Po, me përfundimin e emisionit ku jam, që unë këndoj, kam dhe një këngë e cila është në plan për të dalë, shumë shpejt. Këngë vere. Një këngë, aha. Po, dhe më pas do shikojmë se si do vazhdojnë me pjesën e kompeticioneve muzikore, as diskutohet. Kënga magjike mbetet një ndër preferuarit e mia. Do kesh pjesë e edicionit të Planet janë që unë si jam. Kam shumë dëshirë. Jemi duke përgatitur diçka. Ej, shumë bukur. Planet bukura, ndërkohë aktivitetet e tjera kalendari pastaj nuk ngarritet që pa diskutuar. Vera është e pashmangshme. Me impenjime të ndryshme. Endri, kënga tjetër e radhës, si do të jetë? Do të thënë ke filluar ta ideosh? Është një valle jugu. Kënga valle jugu. Nga këtu ku jemi do shkojmë në një valle jugu, po është shumë e bukur. Do ta shumë shpejt, bëna muajt besoj. S'te imagjinoj ty me një valle jugu. Po, kemi dhe një koleg nga Gjirokastra, gëseja i papari, themi neve, është gëse i papar fare, është në këtarë shumë i mirë, edhe ka dhe amanet nga i vdish dhe babaj, edhe e kështë e lënë amanet një këngë të këndosh me Vlezir Korçarë. Na u prezentua, e kemi filluar dhe në studio, do të dalë brenda këtij muaji. Është valle i jugut. Jam kurioze juve. Keni ju me mua çkeni e gati tuaj. Interesante, ja do presim. Tani Endri ti je nga Korça, Gresa është me origjinë nga Kuksi. Nga Kuksi me origjinë. Kështu që ta përgjigje do i doja si për Korçën, si për Kuksin. Kush do më thot nga juve ndo një supersticion, një nga Korça dhe një nga Kuksi, cili është diçka që vjen i pari ndër mend? Çfarë? Supersticion. Një bestytni, një gjë që ti një ritual facjellës për shkakun, që ti e bën ose një. Mua mos më fut kaq thellë mua këto, nuk jam un kaq llafollok të gjë këto supersticione. Çi këto supersticione me mua? Ore, jo varës, ose një ritual, çfarë bën ti për shkakun që të sjell mbarësi nga Korça që e kanë si. Ja sot vura këtu, këtë e kam fatun. E pra, këtë ne pa dietës. Edhe ma dha dikush të thot, u kënaqa. Po s'ka lidhje. Bizuliku i parë kam vënë në 91, ka qenë bizuliku si kjo. Po ishte me të gjitha kështu. Edhe ma gjeti dikush edhe më tha ja po ta solla një. Këtë kam fati. Po. Shumë bukur. Ja, kjo është çështë e funksionit. Shumë Korçën, po është personale jotja. Gresa nga Kuksi? Nga Kuksi. Them drejtën, unë nuk jam për supersticionet, jam vetëm për një zot dhe domethënë nuk besoj tek këto pjesa e kultura po është mund ta sillësh. Unë e di që është një vend goxha i shenjtë atje, që marrin gura në Kukës, është e di sepse kam dëgjuar nga familjarët që marrin gura që i mbajnë për pjesën e mbarësisë. Okay. Por nuk më kujtohet e më tani. Vëndi më i bukur në Korçë, cili është, Endri? Dhe më pas në Kukës. Korçë është e gjitha e bukur. E di, për një. Vëndi më i bukur për mua është lagja ime, lagja 12, aty ku jam rritur e jam. Ja, kam më bukur, Gresa, vëndi më i bukur në Kukës. Ato, ti dhe ultra, do. Aty ku kam qenë, vetëm kur kam qenë njërë sa vjetë, Arni, mua më pëlqen se është natyrë e egër, është wild. Na fton me siguri dhe ta vizitojmë, më sugjeron në këtë rast. Suroja është nga vendet më të bukura. Patjetër. Bukur. Pjata më e shishme korçare që vjen nga kuzhina e zonës. Fasulja. Fasulja? Namizi.
Më mira në korsh, mendoj që kishte pjata të tjera korsha. Mua pëlqen shumë fasulet. Fasulet për ty. Okej, Gresa. Flia. Në korsh po flas, ëh? Flia. Në korsh po flas. Sigurisht në korsh. Flia ndërkohë vjen nga Kuksi. Çfarë raki është rakia që konsiderohet si më e mira në korsh? Nga se bëhet? Ka raki kumdhë, raki mani, raki roshi. Cila mbahet si më e mira? Po e kumdha është për këto, për dardhën, për voskopojen, për këto male që është që mbajnë. Dorzan korsh, rakia roshit, perla, muskati këto. Që mbahet. Tani myre në fushën time këtu, të flas për rakin sa duash ti. U po më zgjidh me syre njëra, me çfarë bëhet? Cili është përbërësi i rakis më të mirë që mbahet në korç? I rush. Me kumbull apo me rush e rushit? Po ka, pastaj varet pas shijeve të çdo, çdo pije dashsi domethënë. Pije dashsi. Gresa në kukës? Nuk e di të. Bën rakin në kukës? Po besoj pa tjetër që bëjmë. Okej, na thua një shprehje korçe që ti e përdor më shpesh, Endri. Se na shkatrove fare. Ma vashti se s'është. Shpreha ime kjo. Na gjej një pikë rrugë. Është një me dialekt tani, një gjë që ti je tipike korçare. Si pëlqen kjo me kjo është, kjo është ndam i zihesh. Ti je sjell korçën me këtë shprehje. Këtë e thon të gjithë në. E kam thënë nuk të shtatë, ti pari fare. Na shkatrove fare. Ah, sa është ime. Duam korçare, jo vetëm të Endrit, e duam pe korçe. O korçare është fare. E pra, o korçare është fare. Edhe pse këtë nuk besoj. Unë kam thënë edhe këtë. Me këngë po. Jo, jo, kjo është thon dikur në 1000, se ka thënë 1000. Po mirë me këngë, e ke dëgjuar korçare është fare që kemi zënë? Po, po keni për mbrapa. Kjo shprehje i kreditohet 1000, ka qenë një konkurs bukurie që duhet të thonin gjithë nga një gjë. Edhe vajza ishte nga Korça, si duket, ka qenë Miss Albania. Edhe ajo thot, o korçare, o i çfarë, më gjithë një mua. E pare imja, jo. E shgruja ime parë. E shgruja jote parë, jo që ka thënë. Ajo e ka thënë. Për të të kërë? Oriona ka çaku, po. E pa, atër të tako ka ty me Rita, pas këtë drejt që ngullë këmë. E shikon ti? Pas këtë në Endri. Gresa. Të them të drejten, nuk është, prindit e mi, janë në Tiranë dhe nuk e di. Një dialekt, një gjë nga Kuksi, një shprehje, një fjalë që s'dëgjojmë. Ne vetëm ajo gjë që kemi pas përdor që mua më ishte bërë shprehje kur trisnim nonën Brenon, që e trisnim. Brenon, edhe kjo është e bukur, edhe kjo është e lezetshme. Mirë, ose non Lokja që i thonim më sërgjyshës. Shumë bukur, shumë bukur. Ta mbyllim me muzikë, me që e nisëm me muzikë, ta mbyllim me muzikë. Një strofë tipike korçare, muzikore. Nuk do të tekshim bam tani. Jo, jo këto, jo. Korçare, një strofë të tipike të muzikës së Korçës dhe një strofë tipike të muzikës së Kuksit. Çfarë vështirësi? Jepini. Çfarë vështirësi? Asa nuk e Korça tani. Pjesën e kuptoj që mund të thotë. Atë ka lutën Korça si po ti. O vemi, o zvemi. Na me së pylli do vemi. A tjeve ku djeli dhe bota nuk nashe. A tjeve ku djelit dhe bota nuk nashe. Zonja, duke kënduar bashkë me ty. Shumë e bukur, shumë e bukur. Gresa, një strofë nga Kuksi do isha shumë kurioze të të. Nuk e dhjash nga Kuksi, du lulia ke bunara. Unë nuk e di shumë, por që du lulia ke bunara, du lulia njën ke bunara. Nuk jam për muzikën e. Edhe njërë se gjusë të zonë. Edhe njërë, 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 du lulia ke bunara, du luli ojnan, te bunara. Bravo, po ishte shumë e bukur. Por unë nuk jam e muzikës popullore me gjithat e të veriut. Më shumë jam bajtur gjithmonë, kam kënduar muzikën e jugut. E qartë, me gjithat të duhet të mësosh ca nga veriu, me që e ke edhe pak originën tënde, sepse janë shumë të bukura dhe ato të veriut. Po janë, as diskutojt, kam disa, por që të kuksit të them të drejtën. E detyr shpije kjo. Detyr shpije. Detyr shpije tani kjo. Tani do vrasi babi, si më bëm? Qim prandej, qim diçka më shumë. Unë nuk naqa shumë e ju të dysot të jeni shumë simpatik. Endri, është i pa diskutu shumë edhe është gjithmonë këna e si Endri të kemë. Në këna shumë gjithmonë. Me umorin tënde dhe me naturën tënde. Për Gresën më bëqeti shumë për të bashkëpunim, sepse ishte vërtet, unë besoj që është i veçantë edhe në repertorin tëndë, këj bashkëpunim me Endri, të jeshte që në këndim që e konsiderove si një fatë të vërtet që të bëftesa për këtë këngë, edhe është vërtet një këngë shumë e bukur, një këngë shumë e veçantë, që dalon nga stili tjetër i këngëve në përgjithësi që kanë bërë vëllezërit Stefi, Endri në vetvete, por edhe në përgjithësi ka muzika që bëhet tutane. Kështu që vjen me një shije të re, të freskët,
Po edhe... E shikon se vlezi prifti. Vlezi Stefi ke të drejtë, e kupton? Prap tash vlezi. Ashtu vlezi Stefi, po shumë mirë. Ti vetë identifikon apo nuk e gjë? Po unë jam e vetmi atë pak, ti më ngushëllon. Të gjithë po thashë unë një. Shumë. Po faleminderit shumë Rodina e mira. Unë ju falenderoj juve që ishi sot këtu. Ishte kënaqësi veçantë që u pata dhe ju uroj shumë suksese. Faleminderit shumë, kënaqësia jon. Faleminderit gjithëve. Faleminderit shumë Endri dhe Gresa Gjocerës, Endri Prifti dhe Gresa Gjocerës. Klikojeni në YouTube sepse kënga në kanalin tënd. Po, Endri dhe Stefi Official. Endri dhe Stefi Official. Ky është kanali juaj në YouTube, kështu që keni aty edhe është një këngë vërtet shumë e bukur. Faleminderit shumë gjithë. Faleminderit Dina e mira. Faleminderit. Publicitet, themi shpejt. Jemi kthyer në studio dhe në pjesë të dytë do të flasim për një aktivitet i cili në fakt zhvillohet pikërisht pas dy ditësh, në datën 7 dhe 8 prill, bëhet fjala për festivalin Tirana Harmony Fest, një festival i dedikuar të gjithë kulturës rome, romëve që jetojnë në Shqipëri, sepse pikërisht në datën 8 prill është edhe dita ndërkombëtare e romëve. Ky është një festival që bën patjetër një prezantim të gjithçkaje ata përfaqësojnë, gjithçka që sjellin me ne, ndajnë pa diskutim në këtë bashkë test të përbashkët. Kështu që un kam të ftuar sot në studio dy përfaqësues, organizatorë gjithashtu të këtij aktiviteti, me cilët do të marrim informacion se çfarë do të sjell konkretisht, cilat janë projektet e themi që janë përfshirë si vjet në këtë festival i cili duhet thënë që është i mbështetur dhe nga Bashkimi Evropian. Kam të ftuar në studio Lura Elesin, që është organizatore e festivalit Harmony Fest dhe Raxhi Rakipin, i cili është drejtues i panajirit të festivalit, njëkohësisht edhe mësues i gjuhës rome. Mirë se erdhët dhe faleminderit që jeni këtu. Mirë. Ne kemi përgatitur. Në fakt është spoti i festivalit që ju keni përgatitur për ekosh dhe dua që ta sjellim tani për teleshikuesit dhe më pas do të mësojmë se çfarë sjell ky festival i cili zhvillohet pikërisht këtë të dielën, nis të dielën praktikisht në datën 7 dhe 8 prill. E ndjekim. Përgëzime dhe atyre që ka realizuar, i këndshëm. Më thuaj pak Lura, çfarë sjell ky festival për gjithë ne, sepse është një festival i cili është i hapur, i fton të gjithë besoj për të qenë prezent, për të marrë pjesë, për të parë gjëra interesante dhe mbi gjitha për thënë edhe adresën është në sheshin Bukureshti, në qendër të Tiranës, edhe ta specifikojmë më pas atë se ku ndodhet edhe sheshi Bukureshti, por flasim pak për festivalin fillimisht. Po, atëherë Rudina, ky është festivali natyrës kulturore, që do thotë një festival kulturor ka shumë aktivitete brenda vetes, të gjitha të natyrës kulturore, që do thotë kemi ekspozita pikturash, ekspozita skulpturash, ekspozita fotografish ekskluzive vetëm për këtë festival. Kemi panajir artizanal, që do ta shpjegoj Raxhi pak më mirë, me të gjithë punimet artizanale të antarëve të komunitetit që si që dim, prodhojnë shumë gjërat bukra dhe në njëherë pak nuk e dim dhe prandaj edhe qëllimi i këtij festivali që gjërat objektet shumë të bukra që kemi në duar vinë nga komuniteti. Në darkë kjo mbyllet me një fest, me muzikë rome, me DJ dhe dy grupe të seleksionuara që janë Gypsy Groove edhe Romanipe që kanë muzikë fantastike, është një aheng si që ftoftoj. janë grupe që janë artistë që jetojnë në Shqipëri? Apo që Gypsy, janë tëftuar ndoshta. Gypsy Groove janë në Kosovë, janë mix, sepse siç di edhe komuniteti rom është shumë i shpërbërë në gjithë Ballkanin, kështu që janë një mix shumë i madh. Kurse Roma Nipe përgjithsisht bazën e kanë në Tiranë, se edhe antarët lëvizin, domethënë. Dhe kjo është, lokacioni si shteti është sheshi Bukureshti, është sheshi Bukureshti për ata që se dinë është midis rrugës Kavajës dhe rrugës Durrësit. Po, pra diku aty afër Hemingway, le ta themi se është. Po, si lokal, afër lokalit Hemingway. Pak shumë njëhet, po është ai sheshi që është ndërtuar së fundmi, është kryer së fundmi dhe është shumë i këndshëm. Shumë shumë i këndshëm. Shumë bukur. Pastaj Europe House që është edhe mbështetës që do thot pra BE-ja ka ekspozitat tona të pikturës dhe të skulpturës, qendra e artit Agimit që ka qenë dikur kinema Agimi ka ekspozitën e fotografisë dhe për dy ditë shfaq dokumentar tematik shumë disa prej tyre kanë marrë çmime ndërkombëtare në fakt për problematikat e komunitetit. E komunitetit rom. Raxhi më thuaj pak panairi i festivalit, çfarë përfaqëson dhe çfarë përmban? Atëherë panairi në fakt do të ketë artizan rom, kryesisht të ardhur nga qyteti Elbasanit. Ata merren me prodhimin e koshave të ndryshme, sportave të ndryshme dhe kryesisht janë punime të cilat punohen me dorë.
Nëse flasim për punimin e thuprës, artizanët rom e grumbullojnë thuprën anash lumenve dhe më pas ata bashkë me disa punonjës të tjerë pastrojnë thuprën dhe më pas e punojnë atë. Dhe mënyra se si punohet është një punë e lodhshme mund të themi, pavarësisht se në fund ne shohim atë produktin e bukur, dhe nga ana tjetër do kemi edhe disa zonja të cilat janë marrë me qëndistari për shumë vite të jetës së tyre, dhe kështu që ju ftojmë edhe nga afër që ta shikoni produktet e bukura aty për t'i parë dhe për t'i bler, them unë, me siguri mund të ketë edhe mundësi aty për të bler diçka, për t'ia dhuruar dikujt tjetër, sepse janë të gjitha punë me vlerë, janë punëdore, apo jo, punë e bërë me shumë kujdes. Jeni mësues i gjuhës rome. Si ushtroni profesionin tuaj, në çfarë mënyrë jeni organizuar? Atëherë, zyra vendore arsimore në qytetin Elbasanit ka bërë një kërkesë për dy shkolla nëntëvjeçare në kuadër të shkollave qendër komunitare që gjuha rome të vendosin në këto dy shkolla. Kryesisht, mësimi zhvillohet në ambientet e shkollës patjetër, por nga ana tjetër, për momentin kemi vetëm fëmijët e komunitetit rom të cilët e mësojnë gjuhën e tyre, ta shkruajnë dhe ta lexojnë, por nga ana tjetër, këto kurse mund të themi, është se këto klasa janë të hapura edhe për fëmijë të tjerë, të cilët mund të jenë nga majoranca ose fëmijë të komunitetit egjiptian, që është një komunitet tjetër, për të ndjekur mësimin në ambientet e dy shkollave në Elbasan. Pse ka nisur në Elbasan kë projekt? Atëherë, duke qenë se unë jam mësuesi i vetëm i licensuar, mund të them, për gjuhën rome, kemi patur dhe mësues të tjerë, po kanë qenë më shumë informar dhe nuk është se kanë kryer arsimin e lartë për gjuhën rome. Për fatin tim të mirë, është hapur dega gjuhë shqipe rome në vitin 2018, ku unë jam regjistruar si student, dhe në ato kohë njëkohësisht zhvilloja praktikën profesionale pranë shkollës Hamit Mullisi, ku jepja në mënyrë vullnetare gjuhën rome. Që do thotë, unë kam nisur që më herët dhënien e gjuhës rome, vetëm se në këto kohë është e formalizuar. Pra, do të thonë, jeton vetë në Elbasan? Jetoj vetë në Elbasan, okay, prandaj, po. Kjo është arsyeja. Prandaj. Është më lehtë, po ndoshta me siguri me një projekt për ta zhvilluar dhe për ta zgjeruar këtë, kudo, ku ka. Po. Besoj në çdo qytet të Shqipërisë ka komunitete rome të cilat do të kenë nevojë fëmijët të mësojnë gjuhën e tyre, kështu që është mirë që të zgjerohet edhe të vazhdoj, le të themi. Ky projekt kaq i mirë që ju pas keni nisur në qytetin e Elbasanit. Në lidhje me këtë panajir, çfarë mund të themi edhe një herë? Do të zgjas 2 ditë të plota, pra do të ketë gjëra interesante, do të ketë kulturë, do të ketë histori të vetë komunitetit rom aty, gjithçka që ata i përfaqëson, le të themi. Çfarë sjell edhe cili është mesazhi, le të themi, këtij festivali? Sjell kulturën, sepse ne bashkëtojmë prej ndoshta 1000 vjet, nuk e di sa e saktë jam. Dhe nuk është se njihemi aq mirë me njëri tjetrin, pra po sjellim copëzat kulturës, po sjellim të copëzat të sfidave, sepse vërtet shumë prej nesh përfshitë veten time derisa u informova në thellësi, nuk është se kemi shumë idenë e sfidave dhe dokumentarët që kemi për shembull në Kinema Agimi, janë disa tema shumë të bukura dhe vërtet shumë prekse të çifteve rome dhe të sfidat që ata kanë për Ballkan, apo një rastin e kemi të disa personave që u lindën në Gjermani dhe u deportuan në Kosovë dhe kur erdhën në Kosovë nuk e gjetën fare veten, sepse ai nuk din, ata nuk kishin asnjë lidhje me Kosovën. Pra janë tema shumë interesante dhe të gjitha këto dokumentar janë falas për të shfaqur dhe programi mund ta shikojmë në tiranaharmonifest.com për të zgjedhur ku të shkojmë. Kemi edhe një dokumentar pastaj në i shkurtër në Kinema Millennium që i bie të hënën pas nesër në 6:30 dhe ajo është për një pjesë të komunitetit, jo i gjithë komuniteti rom në Tiranë që u zhvendos nga bregu lumit në Lana Bregas dhe sfidat që ajo gjë pati dhe banesat e reja që u ndërtuan. Dhe pastaj patjetër që kemi siç folëm pak për panajirin, kemi edhe gjëra shumë të bukura të tjera, kemi fotografi dhe kemi aheng. Sepse tekson shumë të fjalën aheng. E kam shumë qesh. Si po e pret, duket që pse si po e pret këtë pjesë. Se duhet ta mbyllim me një gjë më të bukur që ne kemi mësuar nga komuniteti, që është të festojmë dhe të shijojmë jetën pavarësisht rrethanave. E vërtet. Edhe të vlerësohen gjërat e vërteta, sepse të gjitha të tjera duke sikur janë në kalimtare dhe fluide. Ajo që mbetet është njëri tjetri, marrëdhënia që kemi njëri tjetrin dhe ti je këtë të theksuar dhe të shfaqur më shumë se kudo tjetër, pikërisht tek marrëdhënia që ka komuniteti rom me njëri tjetrin apo jo. Ë? Tek vlerat e tyre më të rëndësishme, të cilat ata duket se i përcjellin tek kushdo që i ndjek edhe kupton mënyrën se si ata jetojnë dhe filozofinë e tyre të jetesës, si është pa diskutim diçka shumë e bukur. Unë ju uroj shumë suksese. Do t'i bëni një ftesë publike për teleshikuesve sot. Po, janë të ftuar të gjithë. Po, ju presim ditën e hënë tek Sheshi Bukureshti për gjithë aktivitetet dhe
ju kisha lutë të futeshit në tiranaharmonifest.com për të parë programin për ku doni të merrni pjesë. Kështu që edhe një herë në datën 7 dhe 8 prill në sheshin Bukureshti, të gjithë së bashku për të festuar vlera dhe gjithë kulturën e komunitetit rom në Shqipëri. Faleminderit që ishit këtu tani si gjuata në studio. Kemi publicitet, kemi pas pak. Jemi këtyre në studio, në këtë pjesë të tretë, do të flasim për make-upin, tualetin dhe për disa trende të momentit, të cilat duket se janë duke bërë namin tani në rrjetet sociale. Me siguri keni dëgjuar më herët për lëkurën e qelç, atë me shkëlqim. Jemi duke jetuar në epokën e lëkurës perl. Pra perl efekt quhet trendi i momentit, sigurisht kur themi epokësh në thonjza sepse këto trendet nuk është se zgjasin shumë, kanë atë periudhën e vet, pastaj kalojnë edhe do të bëhemi gati për të pritur një tjetër dhe nuk e dim cili do të jetë i radhës. Por tani po dominon efekti perl në lëkurë. Çfarë është efekti perl? Ne sigurisht do ta shpjegojmë në studio tani sepse kam të ftuar mjeshtren e make-upit që vjen gjithmonë këtu përvajsuese New Generation e Visi Noimeri dhe e shoqëruar sigurisht me modelen që është Lorenci apo jo. Mirë se erdhë të dyja. Mirë se gjetëm, përshëndetje. E Visi, ti tashmë mësuese make-upi, ë? U bën shumë vite që ti e ke këtë profesion, këtë mjeshtri. U bën rreth 32 vite që unë jam në të dy fushat parukeri dhe make-up. Make-upi është shumë i bukur sepse ka lidhje edhe me pikturën. Unë kam ndjekur disa kurse pikture, kjo ma bën më të lehtë aplikimin. Sot po shikojmë një trend të ri. Në qoftë se deri para ka pak kohësh, ishte një trend me një lëkurë të thatë, matë, pa shkëlqim. Sot kemi një fytyrë në formë, formën e ngjyrave të perlës, pra është ajo perla klasike, por ndërkohë kemi edhe bronzerin, pra perlat ne kemi në disa ngjyra dhe kur i shikojmë, kemi në të bronz, kemi edhe në ngjyrën e bardhë. Shiko, unë dua që me që u shfaqen dhe pamjet në ekran, ti shohim pak, sepse këto janë videot që disa prej videove të shumta që tashmë po qarkullojnë, se si vajzat në media sociale realizojnë këtë efektin perlë në lëkurë. Është trend. Ajo që ti shikon, pra ajo që të tërheq vëmendjen është shkëlqimi që merr, lloji i shkëlqimit, i cili është ndryshe nga ai i variantit lëkurë me shkëlqim apo i variantit lëkurë e qelt, janë të tjera trende këto, që të gjitha besoj un kanë shkëlqimin në to, por lëkura perl pas ka një tjetër lloj shkëlqimi, të ndryshëm nga dy të mëparshmet. I shohim vajzat se si e përdorin, se si e vendosin në fytyrë, pra jo vetëm në mollza, por praktikisht lyhet e gjithë fytyra, me çka kuptojmë. Dhe e Visi do të na shpjegojë si realizohet ky make-up dhe më pas për të parë edhe materialet me cilat të punon. Ky të jep një efekt të lëkurës të freskët, të hidratuar, në qoftë se pjesa e make-upit të matë na jep një lëkurë më të thatë, kjo na jep një lëkurë të hidratuar dhe sigurisht në pamjen vizuale shikojmë një lëkurë të trajtuar. Pra dhe në qoftë se një problematik minimaliste mund të ketë lëkura, me këtë lloj make-upi ne nuk e evidentojmë, e fshehim problematikën. Kryesisht aplikohet në pjesët e ngritura, po jo vetëm, edhe në pjesën e syve, në pjesën e fillimit të syrit, që është pranë hundës, aplikohet kjo lloj teknike. Sigurisht, ne shikojmë në rrjetet sociale që aplikojnë, në mënyrë jo profesionale dhe në mënyrë profesionale, produktet më të vërtetë janë pak delikat në krahasim me produktet e tjera që jemi mësuar me ato produktet shablon, duhet hapur mirë, kërkon profesionist për një perfeksion. Mjafton ta teprosh pak në material. Besoj që me shkëlqimin nuk luhet shumë, shkëlqimi o të nxjerr bukur o të shkatron. Është shumë detajist, në fakt. Dikur ne shikonim xixat si element para disa viteve, tani është rikthyer në formën e perlës, pra shkëlqimi, po jo ashtu aq i fortë. E kemi më minimalist. Tek Lorenzia, për shumë Lorenzia, të pëlqen tualet i perlë që të ka bërë Visi? Po, e kam edhe vetë pasion make-upin. Më pëlqen normal, gjithashtu ka duar të arta. I ka duar të ardhë dhe i ka realizuar praktikisht e këtë efektin perlë, por ne do të rifeksojmë, për të kuptuar edhe njerë se si aplikohet. Por gjithë se si e shojmë, të komentojmë pak si e realizuar të këtë modelja. Kemi disa loj produktesh, si që pam dhe në video, kjo është një loj produkti që është liquid, dhe është shumë i përqëndruar, që e kemi vendosur në pjesën e hundës, në pjesën e si për molzës. Atër, qëfar është këtë produkt? Si ta kërkojmë këto nëse duham ta gjekë? Kjo është një produkt liquid perl. Liquid perl. Perl. Mi afton dhe kërkojmë në këto terma dhe i gjekë. Kudo në për atje ku shesin make-upe profesionale,
mund ta kërkosh edhe patjetër që e gjen. Kemi edhe në formë pudre. Këtë kemi në formë pudre. E kemi është shumë praktik, edhe për një person i cili nuk është profesionist mund ta aplikoj. Sfingjeri është në formë pelushi, e cila nuk ta lënjoll, po ta hap, duke qenë se tashmë këto lloj pudrash efektit perd janë shumë të imta. Një person i cili nuk është profesionist, tot tipologjisht, mund të aplikoj dhe nuk je problematika, na tregon prap make-upin e pastër, na jep më siguri. Mm-hmm. Përsa i përket profesionist dhe kam përshtypjen që çfarë do lloj produkti që të ken, ato duhet ta realizojnë, tu bëhet dallimi i profesionistit dhe amatorit, dhe te përzjedhja e produkteve që mund të ken vështirësi, po din të aplikojnë. Gjithashtu edhe këtu kemi një produkt që është kremoz, është stik, mm-hmm. që ka poshkëlqim. Mund të aplikojmë në pjesën emolzave, poshtë syrit, si produkt, shton, sigurisht që shton shkëlqimin, ama e aplikojmë edhe në pjesën e majës o hundës, pra, na jep një efekt të një hunde të ngritur, mm-hmm. na jep efektin e një hunde të vogël, në qovë se ne më par i kemi vendosur sfumaturat, pa kemi, pra kemi bërë prerjet ansore të pjesa e hundve, që bëhen në pjesët ansore, pjesët e erka. Lorencia ka shumë nevoj për të zvogluar hundve. Lorencia ka shumë të bukur, pra ndaj Lorencia është modele, por që jo të gjithë e kemi ka shtë bukur hundën. Kështë një truk i vogël që funksionon në këtë rrë. Në kure shikon në pamjet të parë, evidentohet pjesa e majës hundë dhe të duket një hunde ngritur e bukur më fine, sepse pasqyrohet pjesa e ndriçimit në pjesën e gjatësisë së hundës. Mm-hmm. Gjithashtu dhe në molza, pra përplasja e dritës vjen në pjesën e sipërme të molzës, mm-hmm. ku duket më e ngritur, gjithashtu na jep edhe një ide të pastërtisë një lëkure të pastër, të hidratuar, të kuruar, të ushqyer, një lëkurë të ushqyer sikur e ngritur nga një gjumë i gjatë, je shplodhur, lëkura është tamam ai efekti specifik i perlës. Mm-hmm. Gjithashtu mund të aplikohet mbas stikut i cili është kremoz, mund të aplikojmë pjesën e pudrës, që dhe pudra ka pak dziza, mm-hmm. nuk është shumë me dziza, po ka pak dziza, efekti duke qenë se është pudër, edhe e fikson, pra luan efektin dhe të një fiksusit, por ama luan efektin edhe të shkëlqimit. Po të shikojmë të gjitha këto pudra, të cilat kanë efektin perl, të gjitha këto pudra janë shumë të imta, janë në dallim me pudrat e tjera që janë më të plota. Mm-hmm. Kjo e jep atë efektin. Në qoftë se do ishte xixa më e përqendruar, do kishim xix, nuk do kishim më efekt perl. Ne pak kokën që të kemi përballë në plan se të shohim vetëm profil, po ja, ja këtu arrim të dallojmë të gjitha zonat në portret që janë të ndriçuara me efektin perl. I gjithi në fakt tregon shumë freski dhe shumë shëndetë, tregon rini, ky lloj efekti. Mund tjetë ndoshta dikush që se ka qef shkëlqimin dhe të zdo në pëlqente. Por ama atë që të jep efekti perl edhe shkëlqimin në përgjithësi, shpikërisht kjo freskia dhe shëndeti i mirë i personit. Ka dy lloj teknikash, mm-hmm. mund të aplikohet dhe në shtresën e poshtme, para se të vendosim make-upin, vendosim një produkt me shkëlqim dhe më pas vendosim make-upin dhe evidentojmë aty ku duam. Ndërkohë, mund të vendosim make-upin dhe efektin e perlës mund t'ja vendosim sipër make-upit. Pra, janë dy lloj teknikash të cilat qëndrojnë të dyja varet se ku make-up artisti ndjen veten më të sigurt dhe ndjen veten më mirë për ta aplikuar. Mm-hmm, bukur. Pra, edhe njëherë janë në disa variante materialesh, le të themi, që mund të përdorim që nga likuidi perl, i cili duket se është ai më i preferuari në fakt nga të gjitha, se shohim edhe tek vajzat e mediave sociale që atë kishin kryesorin që përdorin, por ndërkohë mund të realizohet edhe me stikun, edhe me pudrën. Perla në fakt është më e përqendruar si produkt. Mm-hmm. është shumë perl, kështu që duhet kemi kujdes kur e aplikojmë në mënyrë minimaliste, mm-hmm. sepse ja, më bëj pak të dora se jam kurioze për të parë pak këtë shkëlqimin. Mm-hmm. Se këtu e dallon më një herë ja efektin nga pjesa mat, pjesa që merr shkëlqim edhe duket shumë e këndshme. Është tamam perl, nuk ka efekte në bronzer. Kemi edhe këtë efektin tjetër që është efekt po me shkëlqim po është bronzer. Ja, edhe kur e hap madje nëse do ta kesh pak më të lehtë dhe duket edhe më natyral, duket shumë e bukur. Mund ta aplikosh edhe sipër make-upit, mund të dhe miksosh make-upin me këtë lloj pigmenti i cili ta jep shkëlqim në të gjithë pjesën e lëkurës.
Bukur, mirë, ky është trendi i momentit, le themi, për lëkurën. Çfarë mund të kemi shpejt e shpejt për të thënë diçka tjetër në lidhje me trendet e make-upit? Do jetë gjatë gjithë sezonit dhe sezonin e verës do jetë po i njëjti trend. Do shohim fytyrat të hidratuara në thojza nga efekti i make-upit. Edhe për pjesën e mbrëmjeve të plazhit, po do jetë jo kaq perl, do jetë më efekti më bronzer. Duke qenë se edhe dielli ndikon në lëkurën dhe nxihemi, do jetë ky lloj efekti, por në versionin bronzer, tonalitetin tjetër, të cilët hyn po në këtë linjë, po në gamën e këtij lloji make-upi. Kështu që vera përpara, gjitha me lëkurën perl, pra ma të bronzed, sepse ashtu e kërkon vetës tina, jemi të nxira, kështu që edhe make-upi duhet jetë gërthet, pjesa e perlës gërthet shumë gjatë sezonit verës, kështu që prandaj do miksohen teknikat me efektin më bronzer. Edhe unë besoj që verës i shkon ky shkëlqimi pak në lëkurë, është gjithmonë shumë i bukur. Si që shkojnë efektet e vajit, ku shikojmë në plazh, që lyhen me vaj, trupi, lëkura, shkëlqen, duke të shëndetshme, ashtu edhe make-upi është në harmoni me këtë pjesë. Me gjithë atmosferën e plazhit edhe të tetit. Gjithë atmosferën e verës, si më zorë po e presim. Atë isha duke thënë dhe unë me zorë po e presim, po për fatë është duke trokitur. Ju falenderoj shumë që ishit syrë kënaqësi që u pata të dyjave në studio. Falenderit, të vizohemi sërish prapë, me siguri. Për këshillat të tjera dhe trendet të tjera, ndërkohë kemi mbritur në fund të dashur miq. Për sot, ne së bashku do të takohemi sërish nesër. Kalofshim mirë, faleminderit.